Forcimi i bashkëpunimit në fushën e të drejtave të njeriut, shkëmbimi i eksperiencave dhe hartimi i projekteve në këtë fushë. Këtë përmban në thelb marrëveshja e bashkëpunimit e nënshkruar gjatë ditës së sotme mes kontrollit të lartë të shtetit dhe Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Kreu i KLSH-s Bujar Leskaj pohoi se institucioni që ai drejton ka qenë vazhdimsi i hapur për bashkëpunime të tilla dhe ka eksperienca të mira në këtë drejtim edhe me UEF-të të tjera, kryesisht në 3 vitet e fundit. Në shkrimi e marrëveshjes me Komitetin Shqiptar të Helsinkit e plotson këtë kuadër dhe është një vlerë më tepër në këtë drejtim, sepse fusha aktivitetit të këtyre organizatave është ndryshme dhe plotësojnë në mënyrë të natyrshme njëra tjetrën. Vjollca Ameçaj, drejtore ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, vlerësoi bashkëpunimin me KLSH-n si një institucion shumë i rëndësishëm kushtetues. Në këtë kuadër, ajo u angazhua si organizata e saj do të kontribuojë për gjithçka që është në shërbim të vendit. Nëpërmjet realizimit të kësaj marrëveshje, KLSH është në përmbushje të detyrave për ngritjen e kapaciteteve dhe rritjen e standardeve profesionale në auditim, nëpërmjet trajnimeve, workshopeve dhe aktiviteteve të tjera të përbashkëta.